paragraph in which we were in love caught in your eyes. Mi se vin în canal intim de YouTube. Sinte și conic, tu avem vreme de ale intim. Tu vă lucru, vă dogatăm să bași cu sotul. Da, ale Lucas, ale Lucas, ale Lucas. Po, ticu și Luca e? Ale Luca. Bravo. Dhe sot ne vedogatujmë gjellën ton të preferuar tavkosi me mish pullin nga Shqipëria që na ka dërguar nena. Është mish i freskët, është një gjell deti dhe ne do ta bëjmë tavkosi kësaj radhe. Do thoni juve që tavkosi bëhet me mish qengji, po ne do ta bëjmë me mish kaposhi kësaj radhe. Se kemi mish kaposhi dhe ta gatuajmë. Është një ushqim shqiptar tradicional. Më ndiqni bashkë te kuzhina ime dhe sot do jetë Luka bashkë me neve. Do na bezdisi pak, po nuk ka gjë. Do dalim video shumë e mirë. Lukas? Ja ku jemi së bashku te kuzhina ime. Si që thash, do bëjmë tavkosi. Kemi mish kaposhi nga Shqipëria, 1 kile gjysëm, kemi 1 kile kos, 4 kokravez, kemi gjysë gode oris, në qovë se kini miel mistri, hidhë miel mistri, po unë nuk isha për momentin. Kemi 2 lugë miell, 2 thelpin hurdhër, pak gjall, pak piper të kuq, edhe një kokë limoni e duam për të grirë pak lëkurën e limonit, po ndaj mbarimit të gjellës, jo tash në fillim, ndaj mbarimit. Vazhdojmë dhe do skuq mirë mishin, edhe do ta zjejmë rreth për 1 orë. Do t'i japim një skuq e pastaj zjerrim. Ti edhe muqit na zjej, sepse është mish i freskët, këtë Shqipërisë do pak të zjej, do gati 1 orë të zjej. Dhe pastaj do përgatisim produktet e tjera. Siç e shikoni mishin e kemi kthyer në anën tjetër dhe i hedhim ujin. 1 kg gjysmë uji. Dhe lëm gati për 1 orë të na zjej. Shikoni dhe mishi po na zjen. Do t'i marrim, do t'i hedhim kripën. Do t'i hedhim dhe godën e orizit. I hedhim godën e orizit që t'na zje dhe pak me orizin, gati 20 minuta. I hedhim dhe krip. I hedhim dhe kripën. Dhe do vazhdojmë të skuqim pak miellin bashkë me gjalpin. I lëm 20 minuta. Edhe hedhim gjalpin. E lëm pak gjalpin në shkrim. Ja dhe gjalpi u skuq, edhe hedhim dhe miellin. E trazojmë dhe miellin bashkë me gjalpin. Nuk do ta lëm shumë të skuqet. Do marrim dhe do t'i hedhim pak në lëngu pulës. I hedhim pak ujë në lëngu pulës. Që t'na bëhet si tip kremi. Jedin dhe pak akoma. E fikim miellin dhe lëm pak mishin e pulës të zi pak akoma me orizin. Sesa kemi lën gati 10 minuta, kemi lën më pak. E heqim dhe miellin, e lëm më vete dhe do fillojmë me produktet e tjera. Siç kemi 4 kokra të vezës, do hedhim edhe kosin, 1 kilo kosi që thash, hedhim dhe kosin, do grim 2 hurdra, do hedhim piper të zi, e do t'i përzijim bashkë.
marit dhe do grim dhe zhapën e limonit. Receta nuk e ka, për shembull, kur e bënte mami ime, nuk kishte limon dhe nuk i hidhte atëre. Pse nuk dini, mua më pëlqen që në përgjell të bëj piramata. Ti sidhjas me njëra tjetrën. I marim dhe i përzijim bashkë. Kosim vezën, hurdhrën edhe lëkurën e limonit. Kos nuk isha kos që e bëjmë vetë, po kisha na kjo e blere. E trazoj mirë e mirë. I hedhim edhe miellin bashk këtu, e përzijem bashk me miellin. Po kini miell mistri, hidhni miell mistri. Unë s'kisha miell mistri dhe ju detyrova i hodha oris. Edhe mielli mistrit është shumë shishëm. Nga hurdhrat ka marrë një aromë shumë të mirë, kosi. I hedhi piper të zi. I hedhi piper të zi. Si që shikojmë, edhe mishi pulis ka zjerë. E këthejmë pak në anën tjetër. Edhe lëmë dhe pak në zi e orizi. E lëmë dhe gati 5 minuta. Dhe pasi do hedhim kosin. Ja dhe mishin e pulës e kemi hequr. Ka zjerë bashkë me orizin. Tashi do mundojmë dhe të hedhim kosin. Dhe do të afusim në furë. Bashkë me kosin. Do të afusim për 25 minuta në 180 gradë. Ka një aromë fantastike. Si që shikoni, e nxorëm dhe gjellën nga furra dhe vazhdojmë ta servirim në përpjatë. E hodhëm dhe gjellën në pjatë dhe ta shi marim dhe i hedhim pak piper të kuq nga lartë. Piperi kuq më pëlqen shumë, dhe shumë i shishëm. Edhe pak rigon të freskët. Kemi grirë të vogël edhe i hedhim nga lartë rigon të freskët. Kjo ishte edhe pjata ime për sot. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Tashi do bëjmë një ëmbëlsir me pet shfoljatas. Na duhet reçel fiku. Unë reçel fikun e kemi bërë në Shqipëri bashkë me mamin. Na duhet edhe pak lur, sheqeri. Vazdojmë edhe hapim petën. E kemi mbështjell. Si që thash, këtu do t'a bëjmë pak mos na dali, reçeli, se nuk duon na dali. Marim një thik, e presim, jo gjeri në fund t'a presim, po pak petën lartë. E hedhim në tepsi. E ku e kemi përvejt të tjetërë. E do t'i marim, do t'i hedhim pak shiqer plurë. Sepse sheqeri plur, shkrim, edhe merr një ngjyrë floriri. Do ta pjekim në 180 gradë për 35 minuta. Si që shikoni, kemi hequr dhe ëmbëlsirën në pjekje. Tash ta marrim ta presim në copa që ta shikoni më mirë. Dhe është një ëmbëlsirë e shpejtë dhe thjesht. Shikoni si është bërë telifikut. Marim dhe i hedhim dhe pak shurup nga
lëngu reçeli që kemi bërë, pak shiqer plur. Këto ishin gatimet e mia, mos harroni të bëni like, subscribe dhe shihemi në videot e ardhshme.